Do diskutojmë tani në lidhje me Skavicën, një ndër veprat më të mëdha infrastrukturore në vendin tonë, që ekzistojnë si projekt prej vitesh, prej dekadash, por tashmë duket se situata është më reale se kur dhe kjo vepër mund tjetë shumë pra ndërtimit të saj. Ne do diskutojmë në lidhje me efektet pozitive e negative, por gjithashtu edhe me i proces të e për të rëndësishëm që është pikërisht vendosja e mbi 30 fshatrave që gjenden në këtë zone, cila më pas do të përmbytet dhe ndërtohet ky hidrocentral. Do diskutojmë pikërisht me zotin Hysen Huka, gazetar dhe aktivist. Zoti Huka, përshëndetje, mirëseerdhët. Mirëseerdhët, studio. Mirë se u gjetëm. Atëherë, për ta nisur edhe bisedën, si e vlerësoni ndërtimin e Skavicës? Gjithmonë ka zëra pro dhe kundër kur ka një vepër kaq madhore sikurse është ky hidrocentral. Ndërtimi i Skavicës nuk është një problem që ka lindur tani. Si sa dhe ju, ndërtimi i Skavicës është paraqitje në strategjinë kombëtare të infrastrukturës për energjetike shqiptare në vitin 1960. Është konceptuar si kaskada Drinit, është konceptuar si një tërsi me disa vepra, një ndërta ishte edhe ujmbledhësi, në rastin konkret është një ujmbledhësi rëndësishëm që do të rregullonte gjithë rrjedhën e lumit dhe gjithë rezervuarët e hidrocentralit tjerë, e cila ende nuk është funksionale. Sigurisht. Arsyeja që kjo ngeli në fund lidhe edhe me situatën geopolitike që kishte Shqipëria në atë kohë, pasi ne kishim pjesën e shqiptarëve të Kosovës dhe të Maqedonisë, që kjo i mbledh si math, si të thuash, e bënte jo funksionale hapsirat dy pjesët e luginës e Drinit Zi, dhe më dhe pjesën perëndimore dhe pjesën lindore. Kështu që arsyet që kjo u përmbys në radhë, ishte e para arsyet geostrategjike, si shtamë, sepse kufiri me ishë Jugoslavinë, dhe përmëtej me blokun lindor ishte në kreshtat e korabit dhe shumë afër vendit ku do ndërtoj u imlesi. Gjithashtu, arsye tjetër ishte sepse nuk është një prodhues i madh i energjisë në zinxhirin, do të thënë në zinxhirin e hidrocentralit. Por është grumbullues më tepër. Por është rregullator, optimizon prodhimin e energjisë në hidrocentralet në vijim të luginës të lumit Drinizi. Kjo është arsyeja pra që ai është lënë për në fund. Dhe aktualisht duhet ndërtohet? Tani, përgjithsa bëjmë fjalë për një strategji e cila është studiuar dhe është konceptuar si një etër, si një unitet tekniko-ingjinerik, i bërë nga kapacitetet më të mira të projektimit dhe të ingjinerisë hidroenergjitike kombëtare, do thotë që kjo është një mungesë. Nuk shtohet pyetja duhet apo s'duhet, por sa shpejt do të ndërtohet. Dhe kur? I gjithë sistemi ynë hidroenergjitik në pa Skavicën do thotë që është i çal, nuk është i plotësuar. Kështu që nuk ka vend për diskutim në opinionin tim, gjithmonë në opinionin tim qytetar dhe në opinionin tim si një aktivist, nuk ka diskutim nëse duhet apo s'duhet, por sa më shpejt të bëhet. Sigurisht a krijon probleme social-ekonomike në zonë, a do të ndryshojë disa realitete, kjo është e ditme dhe e pritshme, sepse gjithë veprat e mëdha shoqërohen me këto lloj problemesh. Por në këtë rast do të bëjmë një balans të asaj çfarë fitojmë dhe çfarë humbim. Kam shumë të mira? Absolutisht, absolutisht. Sot problemet e energjisë në botë janë probleme që lidhen drejt për drejt me sigurinë kombëtare, pra siguri energjetike barabart me siguri kombëtare. Në kushtet ku ndodhemi. Absolutisht. Kur lufta në Ukrainë vuri më në pa. E nxori po. Është një fakt, po jetojmë një fakt, domethënë që është rasti i Ukrainës ku Europa u përball me një situatë tepër të vështirë, të cilën ende se ka kaluar dhe po kërkon të diversifikojë burimet e energjisë, sepse energjia është baza e një ekonomie të zhvilluar. Nuk mund të kemi ne energji e në ekonomi i zhvilluar pa burimet garantuara të energjisë. Po pse s'është ndërtuar, zoti Huka? Pse qeveritë shqiptare e kanë tejkaluar, duhet ka kaluar njëra tjetrës si detyrim? E para punës. E kanë përmendur, por e kanë shmangur për ta bërë. E para punës ndryshoi edhe mënyra e financimit të ndërtimit të veprave të tilla. Shteti shqiptar deri në vitin 90 kishte politika të caktuara financimi për këto lloj veprash, dhe burimet e kishte të paracaktuar dhe të parasiguruar. Dhe si pas rendit punve që ishin përcaktuar, lidhur me Skavicën, ishin filluar punimet, studimi geologjik në zonën ku do ndërtohi Damas, dhe më do në diga, kishin përparuar, ishte bëdhe tuneli devijimit, ishte studuar shtrati i lumit Drin, dhe në Skavicë,
ku mendohet ndërtohet diga, apo ku do ndërtohet diga, ishte një fuqi punëtore për rreth 600 veta që punonin për disa vitesh dhe ishin, kishin përfunduar studimin geologjik të shtratit lumit. Dhe më thonë, vetëm pritej që të krijoheshin rezervat e mjaftueshme, burimit të mjaftueshme, financiare që ajo të bëhi. Por pas vitit 1986 në vazhdim, pastaj ekonomia kombëtare u fut në një krizë dhe burimet financiare ishin shumë të kufizuara, pati zhvillimet që i dim ne dhe nuk ishte kohë për hidrocentrale, madje mirë që u ruitën ata që ishin, sepse rrjedhat që kanë të vrullshme sa që Skavica, zoti Uka, i ndalon përmbytjet në zonën e Nën Shkodrës, sepse çdo vit, madje këtë vit u bën 3 herë, po shohim përmbytje në këtë zonë. Këtu ka nevojë për bëjë sqarim, sepse organizatat, po individ që janë kundër dërtimit të Skavicës, e paraqesin këtë si një projekt që qëllim të parë ka mbrojtjen e Shkodrës dhe të ulësirës perëndimore nga përmbytje. Por do të është një arsyetim shumë i vogël, shumë minor, që të paraqesish një investim kaq të madh për këtë qëllim. Domethënë është krejt jashtë qëllimit. Qëllimi kryesor është prodhimi i energjisë dhe optimizimi i kaskadës. Por a ka dhe efekte të tilla, rregullatore dhe mbrojtëse të ulqirës së Shkodrës? Sigurisht që ka, sepse, si thamë, kjo do të jetë një rezervuar i madh që do të krijojë rezerva uji që njëkohësisht janë potencialisht janë dhe rezerva energjetike. Kështu që ti ke në dorë ta rregullosh rrjedhën e drinit. Jo ti jetë në rrjedh natyrshme dhe të krijojë këto probleme që përjetojmë sot, siç është problemi i përmbytjeve dhe i vërshimeve të mëdha. Kështu që është ky efekt, por nuk është ky qëllimi dhe efekti kryesor. Efekti kryesor. Qëllimi kryesor është prodhimi i energjisë, po, pavarësia energjetike. Sigurisht. Që e mundson ndërtimin e Skavicës e mundson. Aktualisht ne konsumojmë si di unë, do të pa marrë përsi të bëj ekspert, aktualisht ekonomia shqiptare i nevojitën për të përballuar nevojat vjetore 7 miliard megavatore. 7 tera, po, pak a shumë. 7 tera, po, ndërsa, po, më fal, 7 tera megavatore energji. Ndërsa me Skavicën ne kapim 8 tera, që do thotë jo vetëm që plotësojmë nevojat kombëtare për energji, krijojmë siguri energjetike në vend, por kemi mundësi edhe të dalim në treg. Dhe jo të dalim në treg kur ne të jemi në hall, por të dalim në treg kur ne mund të shfrytëzojmë konjunkturat e tregut për të shitë me interes. Me leve. Edhe me çmim të lartë. Sigurisht. Pra, nuk do të varem nga thatësirat apo shirat. Kurse si, pikrisht të bën, Skavica, regulon, të bëthën, rrjedhën normale, ushqimin e normal dhe gjithë hidrocentraleve tjera, me rezervat që krijon. Është para parë që nëse cikli i rreshjeve do të shorientohet për një periudhë prej 3 vjetësh, rezerva ujore që krijon Skavica është e mjaftueshme që të mos e ndjejmë krizën. Sigurisht, këtu ka nevojë për një sqarim, unë flas për Skavicën e paraparë në kuotat 485, siç ishte varianti i parë, me një rezervë ujore prej 6 miliard e 400 milion metër kub ujë. Këto parametre janë edhe aktualisht, apo... Tani kjo është e diskutueshme, sepse është e diskutueshme për disa arsye, po një nga arsyet kryesore, sepse kjo kërkon dhe një marrëveshje me shtetin Maqedonas, Maqedoninë e Veriut. Po. Pasi futet edhe në territorin Maqedonas, e Maqedonisë e Veriut, kështu që në kohën kur është bërë strategjia kombëtare, ka qenë një marrëveshje që ishi rregulluar. Por kemi një realitet tjetër në gjithë Ballkanin, sepse sigurisht nuk mund të flitet më marrëveshjet midis ish Jugosllavisë dhe Republikës së Shqipërisë, Republikës Socialiste të Shqipërisë, nuk janë të vlefshme. Nuk janë detyruese. Ka ndryshuar dhe emrin tani, ka Republika e Maqedonisë së Veriut. Mendoj unë se atëherë do të hyjmë prapë në një ribërje të marrëveshjes. Gjë që duhet përfshihet në projekt edhe territori i Maqedonisë së Veriut pra që të jetë. Sa preket atje? Sa fshatra preken ose sa është sipërfaqja? Aty tani unë nuk mund të marr përsipër të flas me sipërfaqje. Nuk janë të konsiderueshme sipërfaqet, por është pjesa, nëse keni parasysh Gjoricën, pjesa përballë Gjoricës, është bregu i lumit Drin, i pjesës lindore dhe disa fshatra, nuk bëhet fjalë për përmbytje fshatrash.
Si në teritorin shqiptar. Në teritorin e Maqedonisë. Jo si në teritorin shqiptar. Jo si në teritorin shqiptar. Do më atje nuk përmbytet as. Pra vetëm terren, terren malor kam. Terren është ky si shkurrë dhe zalliste që janë të bregut të lumit Drinit sot. Dhe që fillon nga diga e liçenit e hidrocentralit të Spiles, Spile Transi që është ndihmë të madhe, edhe pjesa lindore e Drinit përmbytet që është në teritorin e Maqedonisë Veriut. Pra kjo kërkon rregullim me një marrëveshje si shesh marrëveshjet për mes dy palë, mes dy shteteve. Nëse keni informacion, ka ka një vullnet edhe nga pala maqedonase që të paktën mos ta pengoj Shqipërinë të bëj këtë vepër. Dhe a favorizohet ajo, ka përfitime nëse ndërtohet ky hidrocentral? Kur ka interes, edhe poja është më thjesht. Në nuk mund të mendoj tani ne po shkojmë drejt një tregu të përbashkët. Po. Synojmë të shkojmë drejt bashkimit të burimeve të energjisë në gjithë Ballkanin dhe të kemi një rregullim të ndërsjellë që të shkëmbejmë dhe të japim. Por këtu janë kërkojmë politika të mëdhaja dhe kërkojmë politika që i vendosin nivelet e larta të vendimmarrjes së shtetit. Unë di vetëm reagimin e banorëve të qytetit të Dyrës Madhe, i cili është një qytet kryesisht shqiptar, ku ka edhe mendime që e pranojnë, edhe që e kundështojnë. Por nuk nisen nga interesat shtetërore, respektive, të shtetit Shqipërisë, por lokale. Lokale, shumë bukur. Lokale dhe personale. Bëhet fjalë sepse janë dy dibrat janë e njëjta. Ndikimi emocional është i ndërsjellë. Nëse të shtitet njëri, të shtitet dhe tjetri, këtë, kështu që nuk nisen nga ajo vizioni i politikave shtetërore, por nisen thjesht nga emocionat që e ndërsjellat që shkëmbejnë. Ndërkohë, pavarësisht përfitimeve, ka pasur dhe protesta ndër 30 fshatra, në mos më shumë fshatra në Dibër, që do të preken nga ndërtimi hidrocentralit. Banorët e shohin me shqetësim këtë gjë. Shoqëria... Çfarë do ndodhë me të? Si do operohet? Si është procesi shpronësimit e largimit të tyre? Shoqëria civile ka reaguar, ka qenë organizuar për të reaguar ndaj për të bllokuar ndërtimin e Skavicës. Prej 25 vitesh aty ka një shoqat, shoqata për mbrojtjen e luginës së Drinit të Zi, e cila ka edhe disa deg edhe në Tiranë, në disa rreth të tjera, dhe që kanë vepruar vazhdimisht, si pas statutit të tyre, me synim kryesor blokimin e ndërtimit hidrocentralit Skavicës. Unë me këtë shoqata kam komunikim, dhe ata vinë në arsyetimin, se nëse është domosdoshmëri dhe duhet të bëhet, të vihet na thuhet se si do të bëhet. Dhe ne duam një ofertë. Pra nuk ka nga pala qeveritare ose nga shteti, nuk ka një tentativë për të informuar çfarë do të ndodhë. Thjesht janë vënë para faktit këtu. Nuk është rasti që të vëmë para përgjegjësisë qeverisë, sepse s'ka komunikuar, por ka disa faza kjo punë. Domthonë qeveria së pari ne po bëhet një studim nga ai që mendohet të jetë ndërtuesi i veprës, kompania Bechtel, dhe në përfundim të studimit, ku të dilet me shifra reale, se si, ku dhe sa kushton, dhe kush janë pasojat, dhe as do hyrë në një bashkëbisedim edhe me banorët vendas që të trajtohen, të zgjidhen dhe pasojat që krijon ndërtimi hidrocentralit. Investimi është rreth 500 milion euro sipas investimeve paraprake. Paraprakisht thuhet se është rreth 530 milion euro. Problemi është edhe financimi, sepse duhet të jetë qeveria shqiptare, Bechtel do të bëjë vetëm punën. Financimi është nga qeveria shqiptare mbase gjen edhe donator, por shifra është e konzervueshme. Ndërkohë Bashkimi Evropian u tërhoq në janar të 2021 nga financimi si pjesë e projekteve të Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë sut janë nga Amerika. Dhe kjo është një fatmirësi për në gjithmonë në vlerësimin tim që më në fund Aleati, partneri në strategjik Amerika, duke ditë rëndësin e burimeve energjitike për sigurin kombëtare dhe rajonale, me gjërë, e mori vetë iniciativën që të nxisë qeveria shqiptare në ndërtimin e kësaj vepre. Qeveria shqiptare asnjëherë s'do të ketë të mjaftueshme paratë për të ndërtuar këtë vepër, kështu që duhet një ndihmës. Dhe ndihmësi më i mirë, miku më i mirë për këtë raste, janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët i hynë garantë të qeverisë shqiptare që ne do të gjejmë burimet energjitike financiare, do të ndihmojmë që të ndërtohet në parametra në standard, do të jemi
krah për krah jush edhe në zgjidhje të problemeve të pasojës social-ekonomike që krijon ndërtimi i verës? Sigurisht. Borxhi është i juaj. Nëse unë kam beg vit ndërpër shtëpinë, është edhe financim. Ti do gëzosh shtëpinë, po pastaj më para. Legu do më të thash mbrapa. Sigurisht, kjo është logjika. Dhe ajo që është thelbi gjëzë që duhet të shpjeguar dhe opinioni qytetar është se vepra i mbetet pasuri publike e shtetit shqiptar. Se këtu ka një spekulim. E trajtojnë angazhimin e Shtetit Bashkuar në këtë projekt si një marrëdhënie do koncesionari, që nuk është e vërtetë kjo. Shteti amerikan ndihmon që ne ta të marrim hua. Zgjidhim këtë nyje, që ne mos të humbasim për çdo vit para kot për të blerë energji kur nga energjia potenciale që kanë lumenjtë tan shkon dëm ose bëhet fatkeqësi si në rastin e përmbytjeve. Kështu që unë them që problemi i financimit është i zgjidhur. Ndërtuesi që është Bechtel-i është një ndërtuesi i afirmuar në gjithë botën dhe i aftë për ndërtuar vepra të tilla. Tani ato po mbarojnë studimin dhe do të vinë të komunikojnë dhe me qytetarët se çfarë do të bëhet. Një datë e mundshme ka kur mund të jetë apo kjo është në pikë? Në ligj dhe në kontratë është para parë që pas përfundimit të studimit do të jetë një periudhë 18 mujore e diskutimit me publikun që do të sqarohen njerëzit. Dhe atëherë edhe qeveria edhe investitori do të vinë me një ofertë konkrete. I do thonë njerëzve që po, zotri, kjo duhet bërë se duhet bërë, dhe ne kemi menduar se ka dhe pasoja, si pasoja shpirtërore që thamë varet historia, kultura, sociale. Janë dhe vare në këto fshatra, për sa vareza bëhet fjalë? Po sigurisht, do të thonë rreth 35 vend varrime që mbeten në ujë, pra dhe do të flitet me banorët dhe ju thuhet, ne i dim hallet tuaja dhe hallet tuaja jemi gati të hyjmë në një marrëdhënie. Tani këtu fillon ideja ime. Pra ideja ime nuk është për strategjia, po thoni. Paketa investimeve strategjike, kështu e kam. Keni ndonjë? Po, kështu e kam thënë këtë. Tu kam dhënë një. Pra përpara se të fillojnë përmbytjet, duhet i hedhur një sy kësaj strategjie. Pikrisht. Unë kjo është për fazën kur do vim të është, kjo është një farë oferte. Ajo që nëse do të bëjë qeveria, unë thjesht në mënyrë vullnetare kam menduar që kem duke parë dhe realitetin. Ofroj mendimet e mia për zgjidhjen e këtij problemi. Dhe cilat janë? Thelbi i ideës time është nëse përmbyten, nëse interesi i madh kombëtar e don që veprat ndërtohet, ne nuk do të mendojmë ose të punojmë për të bllokuar ndërtimin e saj, por të përfitojmë maksimumin e mundshëm nga ndërtimi i saj, jo përfitim të padrejt, po të drejt, duke i eliminuar gjithë pasojat social-ekonomike, po edhe emocionale të tyre njerëzve. Për 31 fshatrat që preken, që përmbytën, 16.034 banorë dhe 31 fshatra që stan, për këta të mendohet dhe problemi tyre të zgjidhet me një strategji. Strategji e cila do të quhej sipas me paketë investimesh strategjike. Thelbi i strategjisë time është jo shlyerje me para në dorë për gjithë pasuritë që përmbyten, por shlyerje me investim, që është themelore. Pra, shtëpia ndërtohet diku tjetër. Shlyerje fizike. Nëse u tim përmbyt shtëpinë, paketa thotë të ndërtohet shtëpia. Nëse më përbyt më prish biznesin, apo si përmarin ti me kuqësore, blektorale, shteti të më subvencionoj që ose të më jap tokë nga tokat e lira, ose të më gjej një veprimtari tjetër, dhe të më subvencionoj që unë të ringre veprimtarin ti me ekonomike. Por, ndryshimi me i madhër sepse të gjithë fshatrat do të përqendrohen në një qendër të urbanizuar, në një qytet. Dhe ne këtu ka shumë rëndësi dhe një detaj tjetër që është shumë rëndësishëm, që është thelbi i paketës, që është me banorët e shpërngulur nga 31 fshatrat të mos tekdisën, të ikin jashtë Dibrës, por të ndiqet një politikë e mbajtjes në Dibër. Në qytet, pra brenda qytetit të Dibrës. Vendi më i përshtatshëm, më i mirë për këtë punë janë trojet e vjetra të Kastriotëve. Aty ku ka qenë vendi i lindjes dhe i janë të lira? Aty është fshati Kastriot. Okay. Aty është fshati Kastriot. Po.
Fshati Kastriot ka një pjesë historike, ku janë të gjithë toponimet që tregojnë se atje kanë qenë të parët e Gjergj Kastriotit, pasuri trojet e Gjon Kastriotit, ku ka qenë kisha, ka qenë pusi, kanë qenë të gjithë shenjat tjera që janë të, të asaj, është vendi, vend në një kuptim, në kuptimin tim është një mek e shqiptarve, e cila meriton të, e cila meriton të urbanizohet, bëhet një qytet në këtë vend që ka qenë një, një qytet, me, qytez, si mund të qujmë, mesjetar. Të rikthehet në qytet. Të kthehet në një qytet, me efekte historike, turistike, por edhe urbanizuese të këtyne banorve që të ndryshojnë kategorinë e jetës nga jetë rurale, të prapambetur në mjerim, një jetë urbane, të emancipuar. Nga jo që keni diskutuar edhe me banorët, po. Dhe si tham, pyetja ishte për paketën, paketa ka disa element. Pra elementi parë është banorët e shpërngulur të vendosin në një qytet që është qyteti Gjergj Kastrioti. Elementi tjetër është shumë i rëndësishëm që vjen para kësaj është ndërtimi i rrugës lidhja e Prizrenit. Ç'është rruga lidhja e Prizrenit? Aktualisht lidhja Kukës Peshkopi ka qenë për bregut të lumit Drin. Me të ashtuquajtur në rruga e Rinis, e cila është ndërtuar në vitin 1946, dhe për arsye se gjithmonë mendohet ndërtohet Skavica, ajo rrugë është lënë pas dore. Është rrugë dheu e pas faltuar. A nuk është investuar në të? Me arsye se do ndërtohet projekti dorës dytë, po. Jo, ai është projekti, është vepra e parë. Rruga është parë si një rrugë dorës. Është lënë për arsye se ishte ideja se do përmbytej. Dhe lidhja aktuale me Kuksin është bërë me rrugë fshatrash dhe rrugë të ushtrisë, ajo që lidh Peshkopin me Kuksin, nuk është rruga naturale e lidhjes me Kuksin. Pra ne jemi, me që përmbytet rruga e Rinis, të ndërtohet rruga lidhje e Prizrenit. Dhe rruga lidhje e Prizrenit bashkon rrugën e Arbrit, që tashmë është realitet, shkon përgjatë pasqyrës e ujmledhësit të liçenit të Skavicës, dhe shkon në aeroportin e Kuksit. E gjitha në një gjatësi 59 km, me mundësi të mëdhaje për të shkurtuar distancën. Edhe zonën e ndërlidh më shumë. Jo vetëm kaq, por kjo bën hapjen përfundimtare të luginës së Drinit Zi, e cila është nga në këtë pjesë, të paktën është nga pjesët më të mbyllura, më të izolura. Madje një udhëtar italian, inxhinier, siç kam lexuar, ka kaluar në vitin 1914 atje dhe ka vërejt dhe ka lënë të shkruar që kjo është një nga luginat më të thella, më të errta dhe më të mbyllura në të gjithë Ballkanin dhe që ky vend të zhvillohet. Të zhvillohet patjetër që duhet hapet kjo luginë. Dhe hapjen e kësaj lugine e shifte si mundësi zhvillimi, duke filluar me grop, me fush gropën e Gjakovës Prizrenit dhe të Lumës, e deri në Dibër, Strug dhe Ohër. Dhe e shifte, e para shifte që përmes një koridori rrugor, që do vinte nga fush gropa e Gjakovës dhe e Prizrenit, të depërtohi lugina e Drinit Zi për të vënë funksionim, qarkullim normal, deri me Ohrin dhe me Strugën. Dhe kjo është mundësi është, sepse ne dim që Drini rrjedh nga liçeni i Ohrit, ajo është një rrugë, por askund s'ka rrugë automobilistike. Dhe arsyeja sigurisht është janë për shkak të ndarjes geopolitike. Se bashkon të gjithë. Shumë sakt, shumë vend është konstatimi juaj. Jo vetëm kjo që ne në fakt nuk bëjmë në një kompilim të ri ose një shpikje, sepse vitet e lidhjes së Prizrenit, domethënë bëhet fjalë për vitet 1878, 1881, që janë tre vitet aktive të lidhjes së Prizrenit, e gjithë qarkullimi i karvanëve me për të këtë pjesë. Po sigurisht, me Abdyl Frashin në krye e me parinë e vendit në atë kohë, përgjatë kësaj rrugë kanë lëvizur. Sigurisht ai ishte rrugë kuajsh, nuk ishte rrugë, ishte rrugë karavanësh. Ne pikërisht këtë kërkojmë, modernizimin e kësaj rruge, hapjen e luginës Drinit Zi, vendosjen e komunikimit midis dy arealeve shqiptare që fillojnë me Gjakov Prizren. Trojet shqiptare bëhen më të vegjël pastaj. Sigurisht. Më lehtë për t'i arritur. Po, sigurisht. Do të thotë që një banor i Dibrës së Madhe i Strugës i Orit, lehtësisht për luginën e Drinit Zi, ai shkon në Prishtinë, Prizren, Gjakov, nga të doj, edhe ana sjellës. Plus që rruga lidhe e Prizrenit lidh aeroportin e Kuksit, që ky qytet i Gjergj Kastrioti që themi ne, e ka 30 minuta aeroportin. Dibra fiton një aeroport me këtë rrugë,
që është shumë rëndësishme. Sigurisht. Njëkohësisht akseson ose lidhet kyçet në rrugën e kombit. Do thotë që krijohet një rrjet rrugor që e hap gjithë luginën e drenit zi dhe që krijon mundësi zhvillimit jashtëzakonshme. Keni bërë një kosto, zoti Vuka, ose jeni konsultuar të paktën, sa mund të shkoj, sa mund të kushtoj? Unë kam bërë një kosto, por parashyrë se këtë janë ide, nuk duhet të bëj spekulime, që, po unë them, është problemi... Është lehtësisht e realizueshme të paktën? Është lehtësisht e realizueshme, dhe ajo që është e realizueshme është sepse këtu nuk bëjmë fjalë për të zhduk pasojat të tërmetit. Bëjmë fjalë për të eliminuar, ose për shlyrë në mënyrë të drejtë, pasoja që krijohet nga ndërtimi një vepre madhore me dobi kombëtare. Ne po ndërtojmë një vepre strategjike me dobi kombëtare, kështu që s'do t'i bëjmë fatkeqinë këta njerëz që psojnë, që japin tokat e veta, historinë e tyre, shpirtin e tyre. Po krijojmë dhe një destinacion të ri turistik. Shumë të madh, shumë të madh. Sepse Liçeni, Vargmali Korabi dhe Vargmale të tjera janë një njerëzit që i kanë parë dhe janë mrekulluar. Kështu që unë them që vetë ndërtimi i Skavicës e shlyen paketën e shpenzimeve që do të shoqëronte këtë vlerën e paketës që themun, e shlyen vetë Skavicë, ndërtimi i Skavicës, të ardhurat që krijohen nga Skavica. 130 milion euro kurse vetëm nga lojra. Banorët janë dakord me propozimin tuaj? Shteti është dakord me propozimin tuaj? Banorët në një farë mënyre për të qenë në Kastriot. Po. Po, sigurisht, ata e gjerësh Kastrioti. Edhe kështu do të jetë edhe emri i qytetit, sipas se këto mendime nuk janë vetëm të mia tani. Këto mendime ne ka 4 vite që punojmë me një grup shokësh, me shumë njerëz dhe ne i kemi shpërndarë, kemi kultivuar në opinion këto ide. Ata e dëshirojnë por duan garanci. Nëse kjo është një ofertë, nuk duhet vi ofertë nga Jeseni ose nga një grup njerëz, duhet të jetë ofertë në institucionale, nga vendimmarrësi i lartë. Dhe keni bërë tentativë që këtë strategji ta propozoni zyrtarisht? Ne kemi pas vëmendje. Pastaj të merret parasysh? Sigurisht. Ne kemi pas vëmendje dhe kontakte të shumta me njerëz të qeverisë dhe me njerëz të kompanisë Bechtel. Kanë kërkuar sqarim rreth ideve tona, sigurisht vendimmarrja është në dorët e tyre. Parapakisht mund të them që e kanë mirë prit, dhe më thënë... Shpresoni. Shpresoni. Pra e du të them që se lidhur me edhe njerë të këthemi dhe kosto e paketës. Pa. Nëse kosto vepra strategjike bëm 530 milion euro, pse të mos shpenzonë edhe 530? Të tjera. Qoftë edhe më shumë për të ndërtuar, për të eliminuar pasojat, për të bërë këto njerëz të lumtur. Për të bërë të lumtur e për të frenuar ikjen, se nuk është mirë që njerëz ikin nga atje. Vetë shtrohet edhe një pyetje tjetër, më fal se ndoshta mos. Jo, vazhdo. Jo, vazhdo. Shtrohet edhe një pyetje tjetër, ku do punsohen këta njerëz? Kjo është një edhe integrimi është një proces më vete në disa raste edhe i vështirë. Komuniteti Dibran në përgjithësi është komunitet paqësor dhe miqësor. Pra kjo është zona pamjet që po shohim brava nesh, duket që është një zonë. Ku është vendi ku këtu jemi fiks atje ku është mendohet ndërtohet diga hidrocentralit. Ajo rruga që vjen në monitor. Është një rrugë që ka pasardh për të bërë studime gjeologjike dhe është nga ana e Ujmishtit. Këtu jemi në fshatin Ujmisht. Këtu jemi në këtu do të jemi në pra njëni zonën shumë mirë zoti Uka. Në rreth, po sigurisht kam shkuar disa herë, kam pamja është fantastike. Është një mrekull. Po ajo do të jetë akoma më e bukur, kjo është ura e Dodës. Kjo është prak një plan perspektiv nga ja këtu do të ndërtohet. Këtë videon, po. Kjo video është punë që janë idetë mia për të cilat më kanë ndihmuar një djalë shumë pasionant, Olton Lupo, i cili i kam paraqit pjesën tekstuale dhe e kemi realizuar grafikisht këtë për të krijuar një ide. Ideja kryesore është ka qenë që ne të shënojmë në terren vi kalimin gjurmën e rrugës lidhe e Prizrenit. Ja këtu e kemi edhe Peshkopia është shumë afër, bëhet me qen. Po, bëhet me edhe aeroporti Kukësit, siç na e përmendët ju, vetëm 30 minuta larg. Është nga qyteti Gjergj Kastrioti, që është një mrekulli dhe njerëzit vijan shumë të fascinuar mbas emrit të Gjergj Kastriotit. Sigurisht. Një nga vizitorët e rrallë që ka ardhë atje dhe që kemi biseduar dhe për këto ide dhe që a i din, është edhe një zviceran, Andre Müller, cilin e përshëndes për interesimin, mik i historianit Schmidt. A i përmes ti, sepse Schmidt i ditë ka bërë atë historinë e Skënderbeut,
Dhe ishte në Kastriot? Edhe ishte shumë, ishte në Kastriot. Dhe sigurisht, ne nuk dinim si të rëgojmë nga e realiteti i Trojët Kastriotit, si dinim si të ca shpit të rënuar atje, një vend, kur a i do t'ishte, si stash, meka e gjithë shqiptarve në botë dhe e gjithë. Ishte një vend, aty e ka mundësi të kesh katedrale, të kesh gjithë pjesën historike të vendit të aribësh, në atë gjurmë që ka qenë. Pra e këthejmë në një destinacion turistik të frekuentuar më një masive. Historiko-kulturor të jashtë zakonshëm. Duke lënë pak në hije krujën, i bje? Jo, unë nuk jam për këte rivalitetin. Ose alternativë, në mirë. Dhe më thënë, nëse Edi Rama ka lindë në Durrës, ose Sali Berisha lindin në Tërpoj, ata qeverisin e bënë Tiranë. Po kjo nuk më honë vend origjinën. Në këtë rast, bëjmë fjalë për Trojet e familjës së Kastriotëve, e bujarëve, e ashtu që është themelusi i të parit shtetë shqiptarë. Nëse ne do të na pyesin nëse kujt ka Trojet themelusi i shtetit të parë shqiptarë, sepse në fakt ai është themelusi, ne do t'i themi ja atje tek ato stallat, atje tek ajo që nuk është në nderin e shqiptarëve, që te ven të shenjtë, dalojmë kash pas dorë dhe shpresojmë që nga autoritetet përgjegjëse t'ju dëgjojnë këshillën dhe ta mirëpresin strategjinë. Për aq kohë sa thoni që banorët propozimi është janë të kënaqur nga ky propozim por duan siguri. Sigurisht. Oferta thash edhe një herë, unë jam nuk po them think tank, po them një qytetar që ka të drejtën të mendojë të ndrojë. Edhe rruga e Arbrit që është një realitet sot, ne kështu në këtë formë kemi nisë në vitin 1995, në atë kohë punoja në Radio Tiranën, dhe Radio Tirana ishte vetmja media që komunikonte për publikun. Kam patur shefe atje zonjën e nderuar Zamira Koleci, dhe kur ja kemi paraqit fillimisht Radio Kronikën për rrugën e Arbrit, ajo s'kishte idenë, ja kam sqaruar, shumë aty në studio, dhe ja kemi transmituar, dhe ajo pastaj u bë ortek, sepse një ide që e marrin njerëzit, dhe shpresojmë që tjetë kjoj efekt edhe për qytetin Gjergj Kastrioti. Jo ka zgjat, si së nashkojmë rrugë në Arbit. Dhe shpresojmë dhe tjetë më shpet. Ishtë ava këtë ndodhi më shpet. Më shpet. Dhe shpresojmë të gjendë në zidhja. Faleminderit që ishit në studio dhe të shpresojmë që kjo ide të bëhet realitet sa më shpet. Me takon mu t'ju falenderoj që ju gjurmuat gjetët në base bëjmë i Skadi Tirana në 95-ën. Po, ndoshta, kështu hi në histori... Por, si që tha dhe vetë, më shpet, se sa efekti... Do të dëshirojmë që realizohet... Ja, të ershme i propozimit i dezën konkretizim. Êshtë shumë e sakt, tu a fatët terminet dhe i përcakton vetë Skavica. Zbatimi paketës filon për një herë me ndërtimin Skavicës dhe du të mbaroj për një herë me përfundimin Skavicës. Dhe më thonë, ndërsa ndërtohet Skavica, paralelisht të gjendet zgjidhje për qytetarët. Kjo jep mundësi njerëzve të zhvendosen të shkojnë në qytetin, të rigjejnë veten atje. Plus që rruga vet, rruga lidhe Brizenit, do të ofrojë, do të jetë shumë i joshse edhe për gjithë investitorët. Atëherë së më në fund do ketë investitorët huaj që do të vinë për shkak të energjisë të garantuar që kanë, për shkak të rrugës dhe të tregjeve të hapura, po edhe të fuqisë lirë punëtore që ka. Pra një zhvillim ekonomik dhe turistik për gjithë zonën. I është zakonisht. Faleminderit shumë, zoti Uka. Faleminderit.